Kosova sot feston 15 vjetorin e pavarësisë. Shpallja e pavarësisë së Kosovës u bën në 17 shkurt të vitit 2008 në orën 15:39 në kuvendin e Republikës së Kosovës në Prishtinë. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kosova është shteti i cili për vite me radhë u përball me pasojat e spastrimit etnik nga regjimi serb i Slobodan Milošević, gjë e cila rezultoi në një luftë çlirimtare. Pas përfundimit të luftës çlirimtare të Kosovës u bë dhe vendosja e trupave paqëruajtëse ndërkombëtare në Kosovë. Pas dy viteve të negociatave të gjata në Vjenë të Austrisë, në dy shkurt të vitit 2007 i dërguari special ndërkombëtar për statusin e Kosovës, Marti Atisari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd për pavarësinë e kushtëzuar të Kosovës. Dhe në 17 shkurt 2008, ditën e diel, 109 deputet votuan pronë kuvend për ta bërë Kosovën shtet të pavarur dhe sovran. Shpallja e pavarësisë së Kosovës u bën nga kryeministri atëhershëm i Kosovës Hashim Thaçi, deputetët e kuvendit të Kosovës dhe presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu, teksa në 18 shkurt 2008 presidenca e Bashkimit Evropian njoftoi se pas një dite bisedimesh të ashpra midis ministrave të jashtëm, pas 17 shkurtit në tetor 2008, Serbia kërkoi një opinion këshillues nga Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë. Në 22 korrik të vitit 2010, Gjykata Ndërkombëtare e Drejtësisë përmes një vendimi këshilldhënës rikonfirmoi se deklarata e pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur asnjë nem të ligjit të ndërkombëtar. Ndonëse u shpall shtet demokratik, shpesh Kosova është përballur me Serbinë, e cila kërkonte deklaratën e pavarësisë së Kosovës, kërkonte vlerësimin e vlefshmërisë ndërkombëtare dhe mbështetje për pozicionin e saj, gjoja se deklarata e pavarësisë së Kosovës ishte e palishme.